Ishim me gazetaren Klodiana Lala nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, ndërkohë do ndalemi në një tjetër ngjarje me cilën ka nisur dita e sotme. Shtetësja Veronika Ramadani, 67 vjeç, është gjetur e pajetë në banesën e saj në Laprakë, ndërkohë djali i saj është shoqëruar në polici për rrethanat e ngjarjes, vuante nga probleme psikologjike, por për më tepër, më shumë detaje do t'na jap gazetarja Dorjana Bezat. Dori, të përshëndes. Përshëndetje Enxhi, u ndodhem në Laprakë, në rrugën Gjon Kastrioti, ku në pallatin që ndodhet pas meje, në katin e dytë të tij, është gjetur pa njajete 67 vjeçarja Veronika Ramadani. Policia më njëherë ka bërë shoqërimin e djalit të saj, 45 vjeçarit Julian Zisi, për të sqaruar rrethanat e ngjarjes, nisur nga fakti se 45 vjeçari kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor dhe sipas njoftimit që ka marrë policia, një ditë para ngjarjes, fqinjët kanë dëgjuar që dy ati e me birë të jenë konfliktuar deri në orët e para të mëngjesit dhe këto zhurma dhe këto zënka i kanë dëgjuar edhe fqinjët. Por kjo nuk ishte episodi vetëm i dhunës që është regjistruar në këtë familje. Pasi 45 vjeçari ishte shumë i dhunshëm me të jëmën dhe më shumë se 4 herë çështja e atyre kishte përfunduar në polici. Po ashtu edhe zonja kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor kohët e fundit për shkak edhe të moshës së saj, ka pasur probleme, shikonte alucinacione. Unë kam folur me fëmijët të kësaj familje, të cilët më kanë treguar se shpesh herë në mes të natës ajo trukiste në dyert të tyre dhe kërkonte ndihmë pasi thoshte se persona shkonin për t'i marrë asaj jetën. Këto sipas dëshmitarëve të fëmijëve, të cilët dëshmive të fëmijëve, të cilët kanë treguar jo vetëm për News 24, por edhe për policinë gjithçka ndodhte në këtë familje. Trupi i 67 vjeçares është transportuar në morgun e Tiranës, aty ku po i nështrohet një ekzaminimi nga mjekët ligjor për të zbuluar edhe shkaqet e vdekjes. Nga këqyrja paraprake e trupit rezulton të mos ketë shenja të dukshme dhune, megjithatë do të jenë analizat më të thelluara që do të hedhin në dritë shkakun e vërtet të vdekjes, po ashtu do të sqarojnë edhe rrethanat e birit të saj i cili mbahet i shoqëruar prej orësh. Ju të falenderoj për të gjitha informacionet që përcolla. Faleminderit juve.